20 vjet më parë u shtar dhe paramilitar serb sulmuan për herë të dytë familjen Jashari në prekas të Skënderajt. Në këtë përvjetor të rezistencës së Jasharajve, nxënësit e shkollës së mesme Hamz Jashari kanë përkujtuar të rënët duke vendosur nga një lule te kompleksi memorial i kësaj familjeje, ku po bënte rojen deri garda ceremoniale FSK-s. Më pas për homazhe erdhi përfaqësuesi i familjes Jashari, po ashtu dhe kryetari kësaj komune, Bekim Jashari, i shoqëruar nga antarë të organizatave të dala nga lufta. 22 janari i 98-ës, 20 vite nga strada po 2 dekada, që u dëshmua dhe ju tregua regjimit atëhershëm Serbisë që erdhen njësit e ma elite që i kishtë Serbia, njërë dina krije ende pas bardita me sulmu një familje të nëzërësht, pa paralemrim, por u thyen, o më pështen, njërën më të mirë mundshme ashtu që shdin, shqiptarët me tregu që janë dëzat e këti vendi. Pra ne do t'i kujtojmë për herë gjithë dëshmorët që kanë ra për lirin që ne e gëzojmë, që amanet i tyre është na me ndërtu këtë vend sëtë në njërë pastër dhe drejtë. Edhe Migjen Shala, nën kryetari organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës, shprehu nderimet për veprën dhe heroizmin e familjes Jashari. Erdhëm si ovelim, bashkëpunim me komunën e Skënderajt, me vizitu. Këtu filloi rezistenca e parë ndaj okupatorit serb, edhe këtu u vënë themelët e UÇK-s. Na ditë filloi lufta dhe mobilizimi i popullit shqiptar në kryengritje ndaj okupatorit. Me gjithë rezistencën, disa ditëshe, 59 antarë të familjes Jashari u vran nga forcat serbe me 5 mars të 98-ës.